Përmbledhja e ngjarjeve kryesore të ditës në Radio 7. Qershori dhe Korriku përbëjnë afatin e fundit për nisjen e ndryshimeve kushtetuese, deklaron kryetari i Kuvendit të Maqedonisë së Veriut. Gjatë një bisede me gazetarët, Talat Xhaferi tha se zgjedhjet e parakoshme parlamentare nuk do të zgjidhin problemin e mungesës së votave të mjaftueshme për ndryshimet kushtetuese, por përkundrazi, do të komplikonin edhe më tej çështjen. Unë mund të shpall zgjedhje vetëm në momentin kur të pajtohen partitë politike që të shpërbëhet kuvendi, apo kur të përfundoj mandatin në 90 ditët e fundit. Në kushtet të tjera, partitë duhet të dalin me propozimin adekuat, deklaroi Xhaferi. Në lidhje me hyrjen e Aleancës për Shqiptarët në qeveri, kryeparlamentari tha se e mirëpret një shumicë të re parlamentare, duke shtuar se çdo mbështetje për punën e kuvendit është e mirëseardhur. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut tha se do vazhdojë takimet me partnerët e koalicionit, Dimitar Kovacevski, më vonë se është duke bindur partnerët për zgjerimin e ekzekutivit me Aleancën për Shqiptarët, por që këto takime kanë të bëjnë me parime dhe vlerat mes partnerëve të koalicionit. Gjatë ditëve në vijim do të kem takim me partitë jashtëparlamentare që janë pjesë e koalicionit ton, ku do të bisedohet për atë që është punuar gjatë vitit 2022, planet për 2023-in dhe parimet për bashkëngjitjet të partnerëve të rinë në qeveri, tha kryeministri. Sipas tij, nëse në bazë të këtyre parimeve, në bazë të atyre vlerave, ka parti politike që duan të bashkëngjiten në këtë koalicion evropian, atëherë lidhet të partive të tjera thanë se dyert janë të hapura. Kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrimi është drejtuar Selçës në Tetov të Maqedonisë së Veriut për të unifikuar bazën e partisë dhe për të sqaruar pozicionin e partisë më të madhe të shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut për bashkëqeverisje me Aleancën për Shqiptarët. Ne, duke bërë detyrat e shtëpisë, antarësohemi në Bashkimin Evropian. Punët që duhet t'i bëjmë na, nuk i bëjmë na për Evropën, po i bëjmë për vete. Ti përmbushim standardet, bëjmë pastrim funksionarëve, gjykatësve, policëve, gjithë atyre që nuk punojnë mirë. Për Alia Metin, koalicioni i ri për Evropën duhet i hap rrugë ndryshimeve kushtetuese dhe antarësimit të vendit në Union. Duhet ndalemi as vrapim, as vrullin, as guximin. Guximshëm me hy në të gjitha fushëve primtari, e jo me dymene. Me dymene lumin se të kalon do të. E jo ma të bësh projekte të më dha. Nën kryetari BDI-s i Zet Mexhiti është kundërpërgjigjur deklaratave të kreut të partisë Ali Ahmeti se grupi zjarrit është në rrugën e gabuar dhe duhet të kthehet në parti. Mexhiti nga Kumanova i kërkoi Ahmetit të mos mbajë takime kundër tyre dhe të mos lejojë të mashtrohet nga pushtetarët, por le të nxjerrë ekzekutivin e tij përpara qytetarëve dhe të pyes se sa kanë punuar ata funksionarë. Mickovski është nxënës sipas suksesshëm i Gruevskit dhe pengja Apasjevit, kështu e cilëson Partia Maqedonase në pushtet LSDM, kryetari i VMRO DPMNE-s Hisran Mickovski. Nga LSDM thonë ndër të tjera se Mickovski i frikësuar për vendin e tij, vazhdon të përhap të njëjtat gënjeshtra që as anëtarët e partisë nuk i besojnë më, duke vepruar kundër interesave të qytetarëve të shtetit, duke ndërhyrë në punën e kryetarëve të komunave. Mickovski u tregua nxënës i keq dhe i pasuksesshëm i mentorit të tij Nikola Gruevski, thon nga LSDM. Rajoni. Kryeministri i Kosovës kërkon hetim për veprimet e jashtëligjshme në dëm të ekosistemit. Në mbledhjen e qeverisë, kryeministri Albin Kurti foli rreth situatës përmbytjeve. Dëmet janë të mëdha, ndërkaq që rreziku nuk ka kaluar i tërë. Reagimi institucioneve shtetërore ka qenë i shpejtë, për fat të mirë pasojat janë vetëm materiale. Ai rënditi disa nga shkaktarët kryesor të përmbytjeve të ditëve të fundit në Kosovë dhe për dëmin e shkaktuar ndaj ekosistemit ai kërkoi hetim. Dëmtimi i brigjeve dhe shtretërve të lumejve nga eksploatimi i egrit të zhavorit, sistemet jo adekuate të kanalizimit dhe ujmbledhjes, planifikimi jo i duhur i infrastrukturës publike, si dhe ndryshimet klimatike globale, i kanë detsuar, shpejtuar dhe shpeshtuar përmbytjet në vendbanimet tonë. Duhet edhe hetim për veprimet e jashtëligjshme në dëm të ekosistemit. Kurti premtoi ndihmë ndaj komunave, familjeve dhe bizneseve të prekura nga vërshimet e ujit. Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Beograd është e mendimit se asociacioni i komunave me shumicë serbe duhet të krijohet para zbatimit të planit franko-gjerman. Christopher Hill tha se asociacioni është një detyrim që rrjedh nga marrëveshja e Brukselit.
If you read the Brussels agreement, the first 6 points. Nëse lexoni tekstin me kujdes, 6 pikat e para kanë të bëjnë me formimin e asociacionit dhe ky është një element thelbësor për të ecur përpara. Essential element of going forward. Sahil, për krijimin e këtij asociacioni është rënë dakord në vitin 2013 në kuadër të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë që zhvillohet në Bruxelles 2 vjet më vonë, përkatësisht në vitin 2015. Palët janë pajtuar për parimet e asociacionit, por gjykata kushtetuese e Kosovës ka konstatuar më pas se disa prej tyre nuk janë në përputhje me ligjet e Kosovës, megjithse ka thënë se ato mund të harmonizohen. Beogradi konfirmon qëndrimin për para zyrtarve të lartë dhe bashkimit Europian se nuk do të lejojë antarësimin e Kosovës në organizatën e KB-s. Pas takimit në Bruxelles me të dërguarin e bashkimit Europian për dialog Miroslav Lajçak, ministri i punëve të jashtme të Serbisë Ivica Dačić, tha se BE e kuptoi vijën e kuqit të Beogradit dhe ky është antarësimi i Kosovës në KB. Sipas njoftimit të qendrës informative të BE-s, Borrell në takimin me Dačić tha se pret angazhim konstruktiv për propozimin e fundit për normalizimin e marrëdhënieve me Serbisë dhe Kosovës. Kur është fjala për propozim planin e Bashkimit Evropian për dialogun, presidenti serb Aleksandar Vučić tha se Serbia është e gatshme të pranojë konceptin dhe është duke punuar në zbatimin e kësaj marrëveshje. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Partia Socialiste e Shqipërisë zyrtarizon kërkesën për rinisje të hetimeve për ngjarjen e 21 janarit, të 12 viteve më parë ku 4 persona gjetën vdekjen para kryeministrisë. Pas disa të dhënave të dyshuara të raportuar në media, mbi regjistrimet të ish kryeministrit Berisha me drejtuesit e gardës dhe ish ministrit të brendshëm, Partia Socialiste kërkojnë nga SPAK rihapjen e hetimeve dhe nxjerrjen e autorëve para drejtësisë. Sekretari i përgjithshëm i Selis Rosi harroi se prova e re përmban fakte të reja. Partia Socialiste e Shqipërisë do të depozitojë sot në prokurorinë e posaçme të korrupsionit dhe krimit organizuar një kallëzim penal ndaj shtetasve Sali Berisha, Lulzim Basha dhe Andrea Prendi për kryerjen e veprave penale të vrasjes në rrethana të tjera cilësuese, referuar ngjarjes tragjike të 21 janarit 2011. Për gjiknurin, vrasjet nuk janë kryer nga pakujdesia, por është dhënë urdhër për të qelluar mbi njerëzit e pafajshëm. Për fat të keq, edhe drejtësia e re është treguar deri tani e pafuqishme për të hequr plurin e arrestës mbi këtë dosje e për të zbardhur plotësisht këtë krim. Prova e re e bërë publike në media nga gazetari Artan Hoxha përmban të dhëna mbi fakte të reja që nuk janë nënshtruar ndonjëherë hetimeve e gjykimeve të mëparshme. Në dinamikën e komunikimeve rezulton qartë se janë dhënë urdhra për të shtënë me armë zjarri ndaj protestuesve pafajshëm, urdhra të cilët nisin nga persona të tjerë funksionarë të lartë shtetërorë. Për këto akuza ka reaguar edhe veti ish kryeministri Berisha, duke i cilësuar ato të pavërteta. Përpjekje opozitës për të tërhequr vëmendjen nga akuzat për 21 janarin, ka qenë ky komenti i sekretarit përgjithshëm Partisë Socialiste Damian Gjiknuri ndaj akuzave të opozitës, lidhur me takimet që ka pasur kryeministri Edi Rama me zyrtarin e lartë të FBI-s Charles McGonigal, të arrestuar së fundmi nga autoritetet amerikane. Gjithmonë ngrihet një alibi, ngrihet një problem tjetër që gjoja ka më shumë rëndësi se sa problemi aktual që është vrasja e qytetarëve të pafajshëm. E thash më parë, nuk ka krim më të rënd në hierarkinë e krimeve njerëzore se sa vrasja e qytetarëve të pafajshëm. Ai sqaroi edhe një herë pozitën e kryeministrit të Shqipërisë në takimin me ish-zyrtarin e lartë të FBI-së. Do të thotë zyrtari i lartë ka qenë njëri shumë i rëndësishëm dhe akuzohet për lidhjet të tij, që nuk e di drejtësia do t'i provojë amerikane, për lidhjet të tij me pagesa të një oligarku rus. Dhe nuk ka lidhje me ngjarjet e Shqipërisë. Ngjarjet që përmenden në fjalë takimet nuk faktojnë krime të kryera nga autoritetet shqiptare apo përfshirja të autoriteteve shqiptare. Përkundrazi, ai ka pasur një thyrje të besimit, të etikës së tij profesionale për mos deklarimin e kontakteve që ka pasur. Ndërsa nuk munguan dhe akuzat ndaj ish-kryeministrit Berisha. Mos t'i bëjmë histori të qesharake siç e bën Sali Berisha, që na dit ka një shqiptar me origjinë nga Tropoja, ish miku i të ndjerit Azemajdari, njohje e Sali Berishës dhe qëllon që të jetë shtetas shqiptaro-amerikan dhe që në ky na lëviska të gjithë zinxhirin e lidhjeve të çështjes muzin apo më keq akoma të përdorimit të detyrës së një zyrtari amerikan përkundër interesave të Shteteve Bashkuara të Amerikës. Kjo historia kthehet vërtet në qesharak.
Kryetari i Partisë Demokratike përgënjeshtroi paramediave lidhjen e tij me ndonjë nga personat e përfshirë në hetimet për ish agentin e FBI-s të akuzuar për korrupsion me Gonigal. Duhet jesh kretin politik që të shprehet në këtë mënyrë. Para gazetarve, Sali Berisha tha se nuk ka patur asnjë lidhje dhe njohje me ish agentin shqiptar në Amerikë. Unë ja dhash agronezën Edi Rams për shërbime, nuk kam as të lloj kushurileku me te, kategorikisht. E dyta, unë nuk e njoh atë person. Berisha kërkoi përgjegjësi penale dhe morale ndaj kryeministrit për përfshirjen e tij në këtë çështje. Po zgjejnë mediat e botës, po zgjejnë bota. Shqipëria ka korruptuar, ka paguar shefin e kundër inteligjencës të organizatës më të fuqishme në botë. E kuptoni ju apo jo? Vendi partner, këtë mund të apoj vetëm Edi Rama. Nuk munguan akuzat personale dhe sekretari të përgjithshëm të Partisë Socialiste, Damian Gjiknuri. I ka dhënë me koncesion Oleg Vladimirovich deri paskës, hidrocentralet të Shushic dhe favorët tjera. Edhe Partia e Lirisë kërkon largimin e kryeministrit. Sipas kreut të saj Ilir Meta, Edi Rama në mënyrë të drejtë për drejtë së bashku me bashkëpunëtorët e tij janë evidentuar qartë si pjesëtar në akte korruptive dhe ndikim të palishëm në çështjen me Gonigal. Fsheja e takimeve me Edi Raman prej me Gonigal, si dhe përfshirja publike e bashkëpunëtorit të tij dhe ortakut të tij Rosini, edhe në media kundër opozitës dhe veçanti kundër zotit Sali Berisha, në momentin e djegjes së mandateve nga opozita, janë prova dërmuese se Edi Rama nuk përfaqëson asgjë tjetër, veçse një mafioz të ulur këmbëkryq në zyrën e kryeministrit. Në këto kushte, Ilir Meta kërkoi dhe zbardhjen e kësaj ngjarje nga organet e drejtësisë. Dorëheqja e Edi Ramës është një veprim i detyruar dhe i pashmangshëm, pasi niveli i inkriminimit, kompromitimit dhe korruptimit të postit të kryeministrit është skandaloz dhe i paimagjinueshëm. Drejtësia shqiptare duhet ishte ngritur në këmbë me kohë përballë fakte të tilla kaq trondise që implikojnë kryeministrin në mënyrë të drejtpërdrejtë. Shqipëria kërkon ndihmën e Izraelit për sigurinë kibernetike. Zëvendës kryeministra e Shqipërisë Belinda Balluku një herë është ministre e infrastrukturës dhe energjisë u takua në Izrael me drejtorin e përgjithshëm kombëtar të Cyber Security të Izraelit, me Gabi Portney, një nga partnerët kryesorë të Shqipërisë në këtë fushë kaq kritike. Numri 2 qeveris Rama shkruan se u diskutua për vijimin e bashkëpunimit të shkëlqyer që kemi si dhe angazhimin e palës shqiptare për ngritjen e kapaciteteve të një mjedisi kibernetik sa më të sigurt. Bota. Komisioni Evropian kërkon përshpejtimin e procedurave të riadecimit për azil kërkuesit nga vendet të treta. Komisioni ka ndërmarrë një nismë duke paraqitur një projekt strategji të re. Kjo ka të bëjë me faktin se numri hyrjeve të parregullta në BE në vitin 2022 është rritur, deklaroi komisioneri i BE-s për punët e brendshme, Ylva Johannesson, gjatë prezantimit të këtij projekti. Kjo e ka vënë në presion të jashtëzakonshëm sistemin ton të azilimit dhe kapacitetet e pranimit, tha Johannesson. Rreth 920.000 kërkesa për azil janë paraqitur në vitin 2022. Kjo shënon një rritje me gati 50% kundrejt një viti më parë. Shumica e kërkesave për azil, sipas Johannesson, janë paraqitur në Gjermani, Francë, Spanjë dhe Austri. Gjermania konfirmon dërgimin e 14 tankeve Leopard 2 në Ukrainë. Kancelari gjerman Olaf Scholz tha të mërkurën se po vepron në koordinim të ngushtë me aleatët e saj. Zëdhënësi qeverisë gjermane Stefan Habestreit tha më 25 janar se qëllimi është të krijon shpejt dy batalione me tanke Leopard 2 për Ukrainën. Vendimi shumë pritur paso njoftimin e zyrtarëve amerikan se është arritur një marrëveshje paraprake që Shtetet e Bashkuara të dërgonin tanke më një Abrams për të ndihmuar Kievin të zbrazë forcat ruse të vendosura në lindje të vendit, ndërsa presidenti i Ukrainës kishte kërkuar rreth 300 tanke për të mposhtur forcat pushtuese ruse. Krahasaj ai ka kërkuar dhe një flotë ajrore dhe luftanie. Chris Hipkins votohet si kryeministri 41 i Zelandës së Re. 44-vjeçari u emërua zyrtarisht në Wellington një javë pas dorëheqjes së Ardern. Hipkins ndërtoi një reputacion si ministri që udhëhoqi strategjinë e Zelandës së Re në kohën COVID-19. Në grupin parlamentar të Partisë Laboriste në pushtet gjatë fundjavës, Hipkins mori mbështetje unanime për të dhëhequr vendin dhe tani përballet me detyrën e vështirë për të mbajtur pushtetin në zgjedhjet e përgjithshme të tetorit. Sondazhet tregojnë se partia e tij është pas opozitës konservatore, partisë kombëtare në popularitet.
Dali në pa të tjera zbulime arkeologjike në muret rrethuese të qytetit të vjetër të Jeruzalemit, bëhet fjalë për një kanal rrethues më shumë se 1000 vjeçar, që mbushet me ujë dhe përdoret si mbrojtje në muret të qytetit. Së bashku me to janë gjetur dhe shenja duarsh, drejtuesi gërmimeve të autoritetit të antikitetit të Izraelit, Zubaira Dawi, tha se kanali është të paktën 10 metra i gjerë dhe nga 2 deri në 7 metra i thellë. Si pas ti, rëthimi takon shekullit të 10 ose më të hershëm dhe synon të mbrojtje në qytetit. Ndoqët edicionin informativ të lajmeve në Radio 7, zëri pozitivi qytetit.